Re, e keni vënë re që kohët e fundit as nuk dëgjon, as nuk shikon, as nuk flit me gojë. Por, e keni vënë re që nuk i ha më fare për asgjë. A i ka punë të rësi, a ku të shkojmë ne? Pa të thuj. Po ndrojmë fe, mo ndrojmë fe. Nga socialist, pa gëzohemi në LSI demokrat. Ne distancojmi nga veprimi ytë tratarëm. Po, po. Dhe si socialist erdhëm, pa. Si socialist hëngrëm, pa. Dhe si socialist do vjesim. Po, po. Vdesim. Vdesim. A le purusha, se ju ka hyrë frik. Ju ka hyrë frika deri në palcë, përveç... Përveç meje. Se... Vetëm mua nuk më plas fare për ato. Po, po. Po, ikë, mos e bollë kemi duruar. Aman. Tamam, tamam, a i merit e tona edhe i shetë si të vetat, ë? E, kur i det tona dalin mirë, merit ati merë a i. Po kur i det tona dalin keq, fajnë e kemi ne. Po mjaftë u shtypëm. Po letë jemi ne mo, ato herojnë të ri, ti të regojmë dhëmbët demokracisë. Si. Si. Ti të regojmë. Mbrëma. Mbrëma. Vazhdim punën. Por e çka ka bërë qeshur? Por e mos e bërë pisën la kjana. Apo ka kishë vlogën? Hej! Që nga punë, ka shmë thëmë? A morë dhe shmë? Zoti... Zëvëm së kërë ministrë, ju kërkojmë ndjes. Ullë. Zoti... Kërë ministrë, nuk do të vi? Se qëfarë duke mundu? Apo... Qërë në Gjëpënga? Qëfarë duke mundu? Qëfarë? Thotë për ato të madhin. Po pra, po, unë qëfarë duke mundu? Po pra, qëfarë duke mundu? A tërë fillojmë për prejkë budgetin e ri? E dherë duke qënë se jemi një situatë të për të keqë. Për datë në 19-jetë e njemi që është marrë këtë budget dhe sot në 20-20 në 14-jetë do të apëmë në qështë. Do të të rrisë me 20% pagat në të gjithë, po kur të rrisë në gjithë bluzave të barda me 25%. Shumë dekord, shumë dekord. Po, këtyre, bluzave të barda, jo me 25%, po me 450% të rrisim. Me 450%, një pyetje, zëti... Zvënës, kërë minisër, lekët, ku do t'i gjejmë? Gjok të ti. Lekët. Po brepo, e di unë shumë mirë, se shumë e ke zjatur ti. A dhe se ku do t'i gjejmë lekët, e t'kun e di unë, d'akord? D'akord. Ashtë, d'akord? Shumë bukë. D'akord, d'akord, po... Po, puni, do lekë, nuk do votën. A të erës më të rëson fare. Ne na duhet dhe në vota, dhe për këtë punë, ne nëzirim këtë punë. D'akord. Se qëfarë temi ne, më thuaj njërë që kemi bajtur fjallën ne dhe... Gomen, këmë të këshu duar, apo gari duar. Po pra gëgës, ha. U të ishim lekët për rritin e rogëve. Në gjokë du të se të kam durar shumë mundur. Qohu pak, qohu pak, qohu. E shikon ati në fund, po. Zhduku për jashtë, për jashtë duke. Bastaj. Dursirë, e gjokë du të imë. Ti mos jep shumë goje, se dhe ti ke filluar bëm pak shumë zë bëm mua si u mërrisi matë. Jo, jo, se dalin për jashtë aty ke një shajrësja, është në rëshkicja, i dalin dhe për një teke-teke të të mbanë. A, është. Shumë bukur, tani do të rrisim edhe me 15%, arrim se zëvën, pagat e gjithë mësuse në gjithë Shqipëri. Dakor. Një pyetje, po leket për këto ku do t'i gjejmë apo edhe kjo pjesa shumë me gjasme? Jo, edhe këture t'ja rrisim popullit këtë drita 15% edhe ja u kam besuan prapë. Shko një ke jega, 15% që gjallu... Shiko se nuk e ke lugarit për mirë. Shiko se, në qofë se ja orit... E të rrisfen. Po pra se i bjetë rrisë është popullit 15% dritat vetëm për të rritur rogat arsimtarve. Ku shkon pjesa tjetër e budgetit? Pjesa tjetër shkon në të sejëmës, ta shi qohë pak që? O bastard! Më vjen keq, po unë nuk mund pres, që të më quash bastard mua edhe shokun tim. Nuk mund pres. Në regull, kështë që në thua ti që tani, e heqim qafën e... Po e mështë këtëm që fagin, kërë qakë, mullin.
Juve ju kam qune gushpëlluna, qune gushpëlluna. Ata ishin bestari për gjithë më dha. Atere, vazhdojmë pak punën? Vazhdojmë. Vazhdojmë punën, atere, do të miratojmë një fond, në cili është mbrej 14.6 miliard euro. Të miratojmë. 14.6 milion euro, më falni, se këto eurot miliardat i kemi shunë. Që përmëndi pa fund, për popullet s'ka buk të haje, se që fa njëri një bishë. Ajo ta dishtë më putada që arbejnë me i ta shumë i gjokë. Nisë, atër e bashkënëm, 14.5 milion euro, këto duhet vëdhe për televizionin, sëpse duhet, këj investim duhet bërë për ndërtimin e tërmetit foleve që u prishën, për pelikani ka qurel, për flamingon, që të cilat janë gjithan lagune ka rabastas, dakor? Të rizën skërin, sër. Jo, është pak e tepërt, a? Është pak e tepërt. Pak fyri, pak fyri. Ure, afruni pak të ju? Ku? Ure, dëgjoni atë zërin ju? Qfar? Jo. Shparrëni që këtu, nuk e dëgjoni ju? Jo, së marrë vëzhë. Ja, për dëgjoni, shparrëni që këtu të dy, pa e thërë. Shdo ko? Në të luka më shkaqon, bastardo? Pa i ka i sistem të fare. Bastardin e kokre bastardin. U bëjmë se s'dua të bëjmë jegër, u bëjmë se s'dua të bëjmë, të qari bëjmë, po s'dua të nga e tiga ime. Alo, zdojë kërëministër, më falni që po ju shqetsoj. A, më morë t'ju. Dëgjo, atër, u miratua në gjitha këto. Po, më miratua, asë një dojë problemi s'ka. Atër, problemi vetë më qëndronë që ata t'kater këshiltarën e mi i pushoha nga punë. Si? I pushoha nga punë, sepse ata kërkuan rritje roke, më prandaj oqa nga punë, ashtu që duhet i prajtë.